kosu, edhe një e varë për shkonte i merte plerat, mbeturinat, çdo ditë. Edhe i thotë gruja, merë njerë për drekat njeri, i thotë, sa shumë njeri i mirë, thotë. Na heq mbeturinat, na heq pisliqet, thotë. E në mirë, i thotë kjo. Rekë, shtronë drekë, edhe mirë se na erdhe. Mirë se na erdhe, i thotë kjo. Për vete, i thotë kjo. Hajtë boftë mirë, për vete. Edhe një herë, dy, tre, katër, çdo gjë i thoshte për vete. Edhe ky tashi, ori gru, tha, do t'i bësh një kulaç, tha, po t'ja bësh me helm, tha, e t'jave me vete, tha. Jo, mërë burë, jo, e bonja. E ne i bone një kulaç, kjo i futi në helm mrena, edhe miru papshim, iku. Iku, në përmale, ati, kaloj një ashtu, një burim, edhe ma fruke burimi, për t'pi një qikuj. Vjen një ushtar, brrrr, vjen aty, edhe i thotë, ke është me lejt, po, i thotë. Do, uj, pi uj, se ka uj, tu, a do t'jen qirat një qikulaç? Po, falemderit, po nuk du, jo, se nuk e kam lartë të shishpinu. Hajde, hajde, thotë, mera hajde qikulaç. Po, ngru kulaçin, kjo kështë qënë djali i beut, e ati të pasurit, edhe kjo u helmon.